Vendosemi në hapësirën e intervistës, do të zhvillojmë një bisedë në studio rreth vettingut në politikë, një propozim ky i opozitës, por i trajtuar edhe në Këshillin e Legjislacionit. Kam ftuar në studio Premto Gogon nga Koalicioni i Vëzhguesve Vendor. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. Ju morët pjesë në tryezën konsultative të Këshillit të Legjislacionit. Opozita ndon se ishte propozuese e kritikoi pjesëmarrjen e shoqërisë civile duke thënë se flitet për një farsë. Në qasjen tuaj, çfarë po ndodh? Në fakt, nuk është se ishte në një gjë e paparashikuar, sepse kjo është në vazhdimësi të retorikës së vazhdueshme që kanë sidomos dy forcat e mëdha politike, në momentin kur ato kanë kundërshti politike, apo kur kanë përplasje interesash të forta, si kundër është momenti, dhe nga ana tjetër është për të ardhur keq që jo thjesht opozita që doli haptas, por gjithë forcat politike nuk kanë konsideratën e duhur për ekspertizën që ofron shoqëria civile. Dhe këtu që kur flas për shoqërinë civile, nuk flas për thjesht për organizatat jo qeveritare, por flas edhe për ekspertët më të mirë, njerëzit me integritet që vijnë nga bota e universiteteve apo koncepti i gjerë i shoqërisë civile. Është momenti në fakt që politika duhet ta dëgjojë me vëmendje ekspertizën e shoqërisë civile, sepse ka një pjekje dhe një maturi të shoqërisë civile. Të asaj pjese që gëzon integritet dhe që gëzon gjithashtu objektivitet dhe që është e pavarur, dhe jo ta dëgjoj atë në funksion të politikave të ditës apo si pas interesave të momentit. Kështu që në këtë pikpamje mjafton të sjell në vëmendje që 8 muaj më parë, në shkurt 2014, ku po ne, shoqëria civile, ishim përball komisionit tashmë me të dyja palët, komisionit të reformës zgjedhore, dhe ku kërkuam që për të mos të përgatitur, për të mos përsëritur gabimet e së shkuarës, dhe për të patur një punë realisht efikase të Komisionit të Reformës Zgjedhore, kërkuam që të vendoseshin disa rregulla për vetë Komisionin e Reformës, që kishte bënte me një plan pune, duke pas në radhë të parë vullnetin e përbashkët politik, transparencë të plotë, proceduraliteti, protokoll pune e tjerë e tjerë. Dhe në atë kohë, të dyja forcat politike, jo vetëm që nuk e mirë pritëm, madje pati edhe reagime as pak të përshtatshme për selin e kuvendit dhe për ata si parlamentar, duke na treguar vendin që ju duhet keni këtë vend. Por çfarë tregoi në fakt? Tregoi që gjithë parashikimet, skepticizmi, paralajmërimet tona u vërtetuan. Jemi sot ku nuk ka ende një draft konkret për reformën zgjedhore, para se të kalojmë tek reforma dështimit. Kështu që e njëjta situatë ishte edhe dje. Dhe në fakt opozita duhet të qëndronte aty, megjithëse opozita mund të ketë pas frikën se ato pjesë e shoqërisë civile që ishin ftuar do të shkonin konform verdiktit të majorancës, duhet të rinte aty, qoftë edhe për të vënë në përgjegjësi shoqërinë civile, nëse do të ekspertiza e saj do të shkonte pro majorancës. E qartë, shoqëria civile ndaj këtij propozimi, të paktën organi që ju përfaqësoni, çfarë qëndrimi ka për këtë propozim? Ne patëm një qëndrim tetë kritik, të themi, e para për momentin e papërshtatshëm, pra në një moment kur ky vendim ose ky propozim. Për çfarë arsye është i papërshtatshëm? Për shkak të kohës? Për shkak të momentit dhe tensionit tepër të lartë politik, ku dy forcat politike po kanë një retorik shumë të ashpër lidhur me këtë temë, vettingun politik. Dhe në këtë përplasje të fort, ne duke njohur delikatesën të themi të shoqërisë civile, nuk duhet ta bëjmë pjesë në këtë moment. Dhe këtë kërkuam dhe nga komisioni, a pjesa tashme e majorancës që ishte atje, që duhet kishte gjetur mekanizmat, duke respektuar pa diskutim rregulloren e parlamentit për konsultimin publik, dhe gjithashtu dhe për faktin se tashme ky amendament kushtetus i propozuar nga opozita është çuar në Komisionin e Venecias. Kështu që është e pavlerë të bëhet një konsultim publik lidhur me përmbajtjen gërmën teknikën legjislative, pa patur më parë cilësonit vonuar pra pjesëmarrjen tuaj versionin e Komisionit të Venecias. Ndërsa për sa i përket përmbajtjes, për të kaluar tek pyetja juaj, ne dham qasjen tonë, që është qasje politike, dhe ne e quajtëm të vonuar këtë qasje. Sepse në fakt ka nevojë, dhe ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për ftesën, sepse ka nevojë për të qartësuar opinionin publik çfarë po ndodh. Shoqëria shqiptare, ne e dim problematikën që po vuan, tashmë... A është i nevojshëm si proces? Absolutisht po. Grand korrupsioni është tashmë i pranishëm në të gjitha qelizat e shoqërisë.
Korrupsioni zgjedhor është një temë që ne veçanërisht pas vitit 2015 si koalicioni Vëzhgues Vendor e kemi kritikuar dhe kemi adresuar si një rrezik shumë të madh për shoqërinë. Dhe përpos kësaj, shoqëria ka hyrë në një procese radikalizuese sikundër është reforma në drejtësi, reforma vetingu i gjyqtarëve, pra i magistratëve, vetingu i policisë, por ajo që ngelet pa u adresuar është vetingu i politikanëve dhe i zyrtarëve. Dhe pa u adresuar ky shqetësim i cili çfarë bën? Bën që në parlamentin e radhës apo drejtues të radhës të kemi individ të cilët nuk mund të jenë në asnjë lloj mënyre pro këtyre reformave tashmë të nisura, madje mund t'i pengojnë apo edhe t'i rrëzojnë ato. Kështu që është e domosdoshme që ky veting të kalojë dhe të gjithë klasën politike, e mbështesim edhe qasjen e opozitës e cila si fillim këtë e parashikon thjesht për antarët e parlamentit, pra për parlamentin, për organet që do të zgjidhen nga parlamenti dhe për të gjithë të emëruarit me parlamentit ose institucioneve që ngrihen me ligj të veçantë, përfshirë këtu dhe qeverinë. Ju thatë që ky është momenti i dur ose rrethanat e dura, cilat mund të jenë kushtet? Rrethanat për të thirrur në seanca shoqërinë civile në momentin kur mund të kishte një ftesë pak më të sinqertë. Dhe ftesa më e sinqertë që ne sërish do të ishte pavajtur në komision. Jo, do të ishte për të pasur një qasje më të plotë. Atë çka po vuan demokracia shqiptare. Nuk është thjesht politika e ditës apo raportet e ditës që tregojnë gjithë një problematike. Shqetësimi serioz ka të bëjë me të ardhmen e demokracisë të këtij vendi dhe ka të bëjë me humbjen e moralitetit në politik, të integritetit dhe të përgjegjshmërisë. Kështu që për këtë arsye duhet bërë një lloj harmonizimi dhe i prekjes së kushtetutës, që futen jo vetëm reformat që tashmë kanë nisur, por edhe vetingun në polici, në politik, por edhe për zyrtarët e tjerë, institucionet tjera, përfshirë edhe ato institucione apo struktura që kanë ndikimin e opinionit publik. Dhe këtu fusim partitë politike, ky është propozimi jon, sindikatat, organizatat e shoqërisë civile, pra çdo strukturë e cila ka ndikimin e opinionit publik, duhet që t'i kalojë këtë lloj vetingu, i cili në fakt përpos diskutimit që mendohet që diskutohet thjesht për kontaktet, pra do gjykohet mbi kontaktet e papërshtatshme që ka me krimin organizuar, që mendoj se këto janë teknikalitete që duhet dy partitë më dha dhe gjithë partitë parlamentare ti diskutojnë në ligjin e posaçëm, nëse do bien dakord, se çfarë do quajnë kontaktet papërshtatshme dhe krim të organizuar, por ka një element që nuk përmendet shumë, që ka të bëjë me justifikimin e pasurisë. Dhe mendoj se është momenti që ky është një arsye shumë e fortë. Kemi parë vetingun në drejtësi, që është pikërisht kjo një nga kriteret pra, të cilat i ka rrëzuar vetingu i pasurisë. Dhe ky është momenti që ky komponent duhet të jetë i domosdoshëm për ata që marrin përsipër. Drafti aktual e përmban? E përmban. Ky draft e përmban. Dhe është e domosdoshme që politika e ardhshme, jo vetëm parlamentarët, por edhe drejtuesit e institucioneve apo dhe ata që kanë sigurisht ko pas kohë, jo një hershi, sepse ka nevojë për një qasje të tillë, të mund të rrath të parë të tregojnë që ata e kanë zbatuar ligjin, që ata nuk kanë abuzuar me fondet e korruptive të dala nga buxheti i shtetit apo fondet të tjera të ardhura nga burime të paligjshme, dhe mbi bazën e kësaj të mund të ndërtohet moraliteti politik. Sepse qytetarët shqiptar janë të lodhur. Pra nëse e njihni fenomenin lodhjes nga demokracia, janë të lodhur që individi i cili duket aty gjatë fushatave elektorale, që është krah të fortëve, shet dhe blen apo edhe ndërhyjnë për të mos të zbatuar ligji, është po ky individ që flet në parlament, flet në studio televizive dhe flet për parimin, për moralin, për shëndoshjen e demokracisë në emër të qytetarëve. Kalojmë tek reforma zgjedhore, është gjithashtu një situatë disi e pakuptueshme. Kemi një draft të njanshëm. Mendon se do të ecet me një draft tillë duke qenë se edhe miratimi do të kërkojë konsensusin e opozitës? Në fakt, situata është pak më pesimiste se sa kjo që thonë ju, sepse nuk ka asnjë draft në fakt. Ai është një draft i përgatitur nga dy ekspertë në bazë të një projekti të ambasadës gjermane, por nuk është një draft as të Partisë Socialiste. Pra, në qoftë se opozita ditën e hënë prezantoi platformën e saj, ditën e martë, pavarësisht se takimi u bën në kuvend dhe ne u ftuam nga Komisioni i Reformës Zgjedhore, u prezantua një projekt i cili ishte i dy ekspertëve, por që siç u specifikua, Partia Demokratike pretendon nga ana tjetër se është vetëm i Partisë Socialiste. Absolutisht, në takimin që ne kemi marr pjesë në ditën e hënë pranë opozitës, pra fillet për ekspertët e kontraktuar nga ambasada gjermane apo
të cilët absolutisht dhe nga komisioni, por nuk ka një produkt të dalë nga ekspertët e Partisë Socialiste apo nga ekspertët e Komisionit të Reformës, të cilët sipas referimeve të tyre gjatë gjithë 8 muajve kanë qenë duke punuar, por në këtë moment nuk ka asgjë të gatshme. Dhe në takimin që u bë me opozitën, ku koalicioni sigurisht u përfaqësua, pyeti drejtuesin e opozitës, pra kryetarin e opozitës, nëse kishte dijen dhe nëse ishte edhe ky kontribut, por në mënyrë absolute u mohua një gjë e tillë, ashtu si kundër edhe kryetari, bashkëkryetari socialist i komisionit, zoti Çuçi, theksoi se ky nuk është një draft i majorancës, pra i Partisë Socialiste. Çfarë do të thotë që ne jemi në pikën e fillesës për reformën zgjedhore? Pavarësisht se janë bërë një sër tryezash që duhen vlerësuar për mënyrën se si u zhvilluan, pavarësisht edhe disa mangësive në transparencë etj. Që çuan në këtë pikë, por jemi në pikën kur kërkohet një vullnet politik te interesave të ditës, sepse absolutisht zgjidhja do të jetë institucionale, do të kalojë nga bashkëpunimi dhe vullneti politik, sidomos i dy partive të mëdha. Përveç vullnetit, ka kohë se OSBE-ja kërkon 6 muaj të paktën. Mund të adresohen. Në fakt, ekspertiza e huaj është gati, propozimet i ka. Ekspertiza vendese gjithashtu. Pra përfshir koalicionin i cili ka paraqitur një paket me 10 sesione për t'i adresuar. Dhe mund të adresohen disa prej rekomandimeve që janë të domosdoshme dhe që nuk e prekin cilësinë e procesit të ardhshëm të zgjedhjeve lokale të qershorit të vitit të ardhshëm. Por nga ana tjetër, për të vazhduar puna, madje në një nga rekomandimet tona është kërkuar që komisioni ad hoc, pra i posaçëm reformë zgjedhore, të marrë një natyrë të komisionit të përhershëm për çështje zgjedhore, sepse mendojmë që kaq e rëndësishme dhe kaq problematike është situata e zgjedhjeve këtu. Kështu që pavarësisht adresimeve që do t'i bëjnë ligjit zgjedhor dhe harmonizimeve që duhen bërë, duke futur këtu edhe ndryshimet që u bën një muaj para zgjedhjeve të vitit 2017, në mënyrë që të jetë një paketë plot brenda kodit zgjedhor, pra pavarësisht amendime që mund të bëhen për zgjedhjet e ardhshme, duhet të vazhdojnë të parashikohen amendime të tjera të cilat mund të arrijen për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Mendojmë se është i domosdoshëm një presion nga ndërkombëtarët, edhe më i madh, pasi nga besoj nga aktorët vendas përfshirë dhe media, ky presion ekziston dhe mendoj gjithashtu se është momenti që klasa politike duhet të, dhe veçanërisht dy partitë të mëdha, duhet të tregojnë maturi politike që të mund të adresojnë një sër çështjesh, përfshirë problematikën e ditës, përfshirë problematikat afatshkurtra apo edhe reformat e mëdha të cilat janë. Një çështje kyç është depolitizimi i administratës zgjedhore, është një projekt i mundshëm, mund të ketë besueshmëri duke qenë se ka paragjykime. Ne kemi propozuar që të fillohet me nivelin e dytë të KZZ-ve, duke qenë që është një numër i vogël dhe është një moment i cili është shumë i rëndësishëm sepse ekuilibron sjelljen politike të KQZ-s dhe sjelljen politike të KQV-ve. Megjithatë, në draftin e paraqitur nga ekspertët, ishte një draft që parashikonte depolitizimin e të dy niveleve, pra të KZ-s-ve, komisioneve zonale të dytë dhe të tretë, dhe të komisionit të qendrave të votimit, po jo KQZ-n. Çka është e panatyrshme, sepse tashmë KQZ-ja pritet që është dihet që ka një sjellje tërësisht politike, sidomos me ndryshimet e majit 2017, dhe nga ana tjetër, mendoj që me defektet që parashikohen në draft dhe mënyra se si u trumbetua, mendoj se mund të jetë edhe një qasje për ta delegitimuar pavarësinë, konceptin e pavarësisë së institucioneve të administrimit zgjedhor me idenë që nuk funksionoka, sepse në një situatë kur nuk adresohet korrupsioni, presioni, sistemi patronazhit politik që është ngritur, pra që drejtohet vota dhe ti shpërblehesh ose kërcënohesh nëse nuk je në një nga ombrellat, ky është sistemi patronazhit që është shumë shqetësues dhe që ne kemi bërë prezant. Nëse nuk adresohen këto, ato komisione nuk thuhet se nga do të vinë dhe si do të arrin të imunizojmë nga ky presion i madh politik. Kështu që qoftë edhe ai draft ka defektet e veta dhe mjafton për të sjellë se sa jo serioz është ai draft për ta mbyllur nëse jemi në momentet e fundit, sepse ka pa fund për të diskutuar. Adresimi i korrupsionit zgjedhor dhe i shitblerjes së votës adresohet me një amendim, që do të thotë që, i cili citoj pak a shumë, që kryetarët e partive politike në momentin e regjistrimit të subjekteve elektorale në KQZ, nënshkruajnë një deklarim solemn të tyre, që ata zotohen solemnisht që nuk do të bëjnë shitblerje vote, nuk do të përdorin burime të palishme e të tjerë. Pra, ky angazhim politik është jo vetëm që është i pamjaftueshëm, por absurditeti arrin deri aty që
citohet që teksti i këtij angazhimit politik duhet të hartohet nga një organ administrativ që është KQZ-ja. Edhe kjo e bën formale fare. Të falenderoj për intervistën. Faleminderit juve. Shikoj, nderuar, kemi mbritur në fund të edicionit, i falenderoj dhe juve që na ndoqët, bashkë miru takofshim.